E tani para jush ftoj ansamblin Shok Galica Drenas. Tash na erdh pranvera Anita Haziraj, Nat Pahan, Resmi e Krasniqi, Vlauim Ardian Jusufi, Jam Shqiptar, Najie Bityqi, Këngë për Bilbil Breçanin, Merit Bashi, Hajt Mojhan Miluj të Men, dueti Resmi e Krasniqi dhe Najie Bityqi. Drejton orkestrin Rustem Gjeka, udhëheqës artistik Shaqir Hasi. Nani mi yer kar koni.
saray sen bot pırdey At kamar dümal şibriye Çınar yıldız ne pırdeye Lauim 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 da tut şapyagın etle murim Etle murim Etle murim zetvanhiye Dale balade pushpatën e të burë një këmëndri vrije Dili një nana e shimë një modra Si plëtrëna i shpirë të ujti Me atë e unë zopa zopa A i të bënë për dishtë Shqiprinë Bir mare bu
zon de far. Posibil voi modra, ce se poate modra, în mare vlog. Iochi zon de far, posibil voi modra, ce se poate modra.